Ambasada Amerikane dhe ajo e Bashkimit Evropian kërkojnë gjithë përfshirje në Komisionin e Posaçëm Antikorrupsion të miratuar nga majoranca. Diplomatët thonë se diskutimi bashkërënduar me të gjithë aktorët është kyç për suksesin dhe mbështetjen e kësaj nisme. Gjykata e Tiranës kalon në burg organizatorin dhe një prej autorëve të sulmit ndaj avokatit Sokol Mëngjesi. Dritan Nano dhe Dorian Alia mohuan akuzat në sallën e gjyqit. Policia vjon kërkimet për tre autorët e tjerë, avokati ende në intubim. Shqipëria tërheq vëmendjen e tur operatorëve të huaj, një grup operatorësh nga Holanda dhe Belgjika ndodhen në Shqipëri dhe po vizitojnë atraksionet e vendit tonë për të sugjeruar klientëve të tyre për pushime. Fronti Evropian nis betejën me koalicionin Vlen për legitimitetin e tyre në qeverinë e re në Maqedoninë e Veriut. Ky grupim i drejtuar nga BDI thot se përfshirja e tyre në qeverisje po cënon marrëveshjen e Ohrit. Hamasi ju përgjigj pozitivisht planit për një armpushim në Gaza të bërë publik nga presidenti amerikan Joe Biden, ndërsa kryeministri izraelit Netanyahu i qëndron kushtit se lufta nuk mbaron deri në shkatrimin e Hamasit. Kombëtarja shqiptare e futbollit nisi zyrtarisht përgatitjet për Euro 2024, ku qezin kryen seancën e parë stërvitore në Austri në prag të miqësorës ndaj Liechtensteinit që zhvillohet më datën 3 qershor dhe transmetohet në TV Klan.